Përshëndetje dhe një herë tjetër, jemi në e djeli në transmitimin direkt të programit për të vijuar me tëftuarat e ditës. e Tëftuarajon, si që thashtë edhe në hërjet të programit, do tjetë e fushës e politikës, jo për të ndalur konkretisht në temat aktualitetit në lidhje pra me, me këtë fush, me politikën, por të kë politika në përgjithsi dhe politikanës, natyra e politikanëve vetanë, veçanërrisht ata shqiptarë. Rudina Hajdari, faleminderit shumë që jeni mëna. Mi Mjë më gjesë, faleminderit përftesën. Këna i si të jësho, ndoshta në një studio ndryshe nga më parë, pa. um, për t'a anisu me më gjesën, si është mm -hmm. dokonisht më gjesën juaj? Tani, kuptohet që jemi në një periud, këtë gjaj intensive, dhe qojmë Relativisht herës, mendoj, ndikute ora 7.30 dhe pastaj vjoj ditën që ofë ndoshta me një aktivitet fizikë dhe pastaj kaloj dhe shkoj në Ilbasan nga ora 9 dhe në orën pas dite vare se si kam takimet. Mm -hmm. Shtu që mundohem që të bëjt shka mundem, nga mgjesit dhe rindargë duke punuar sa më shumë është periudhë intensive veçanërisht tani, po e përgjithshmja është e kësaj natyre. Kujdesin e do me thënë edhe për shëndetin të uaj, për fizikun me sa kuptova nga përgjithja. Po, përgjiga. po mundohem, sepse është pies e, e, e të paturit një situasht një jetë sa më të balancuar, edhe mundohem që të Ta, ta ruaj pra atë pjesën ku edhe të bëj palestër, ku edhe pasaj të ndihem edhe më mirë për vetën, me vetën, sepse mosha ka lonë, kuptot, edhe duhet që të, të ndihesh sa më mirë me, me, me personin që jetë. Dhe ashtu vetë më shumë mund të, mund të dhe të japësh më shumë, duke fituar atë loj besimit e gvetja. Uh, plus që është edhe një mënyrë tjetër për të, të, të qëfryrë ato energjit negative. Daj, Po nuk është, a, nuk e rrit do të bëja ishtë shumë sa dua, por që të pak të në 2-3 reher një avë, sa mundem. Mirë është, mirë është, jo. <laughs> po pak vite janë, letë temi në politikë që jeni përfshirë seriosisht ju, si personalisht mm -hmm. në, në fushën e politikës. Vendimarja, naturisht e kemi mësuar që në 2017 e në Mosgabë, kur ju vendosët dhe shkelet në këtë fushë, po se nga rodhi, naturisht që bën edhe ndikon shumë historia juaj familjare, po e keni ndirë vetën mirë në këtë të apo keni thënë mos do shta duhet të ndryshojt ditë shka në karakterin tim, në tipin tim, duke marë parasysh që është pak e vështirë, politika në Shqipëri është pak e vështirë, të pak të nesit qytetarë po, si shikues. Po, Absolutisht, ke shumë të drejtë, mendoj që e gjitha është një proces dhe që uh, ka ka ndodhur në fillim fare, më në them që është kështë interpretuar uh, tipi im, mendoj që shumë më kanë në nëmblersuar, sepse duke marë parësysh që duke ardhur nga një vënd jashtë, uh, duke dhe shpesher do shta kjo gjë shikoha si të që nuk e njef të renin, nuk, nuk do adoptohesh dot, nuk do jesh aqë luftar sa ata njërës që jetojnë këtu dhe ndoshta kjo u keqë kuptua ose u nëndersua. Dhe shpesh ndodhe dhe me femrat në politikë që nëndersohen apo uh, minimizohen në rolin e tyre dhe duhet të punosh dy fish për, të, për të, të treguar që për të ke dëshirë të, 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 të lësh një shenjë, pra të hedhësh një gurë, aty ku ti me që duhet ndërtosh t'i qka dhe të bësh çka është e mundur. është një politika, është një teren i vështirë, është një teren që kryesisht ka bura dhe normalisht edhe të ashtë përson në naturë. Ndo kjo është pjesa që shpesher e shikon vetën duke uh, u situash duke ashpërsuar tonet ose duke qënë më egrë ose... Por, mendoj që duhet gjithë kohës të dishtë se ku ta bësh pra të të gjesh arin të arinë në dur për të përshtatur dhe mos te kalosh ato uh, ashpërsin apo negativitetin apo... Uh, mundojmë që Të këtë, bas, pra, këtë të mos a humë pra këtë feminitetin, të jemë sa më qeshur, me njerëzi si do mos, kur shkoj vizitoj familjet të ndryshme, mm -hmm. ndjej shumë energji pozitive, dhe ajo më bën të qesh, të ndjej mirë, mm -hmm. dhe, mm -hmm. dhe... Se dhe të faktikisht të qenë të grua, thuaj se në gjdo fush, për fat të keq, ka një loj terenit të vështirë, pra, të na penalizon herë-herë, po mund të themi se jemi në hapat e dur në përmjërsimin e kësaj gjëndjeje, po politika, masa, thua se më e madhe me shkuj, ndë njëherë tonalitetet ashtë përsohen, se që ta dhe ju, fjallorin ndryshon, mm -hmm. për shumë, si e shihni ju botën e politikanve shqiptarë, marë parasysh seancat parlamentare, këndë njëherë fjallorin nuk është i duhurit, mm -hmm. kalon ndë njëherë edhe në fërje, Um, është në fakt një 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 form jo korekt edhe në përshtypjen tuaj si mund ta përshkruani një politikan shqiptar natyrën e politikanit shqiptar? Është është për të keq që në parlamentin ton përdoret ajo lloj gjue dhe nuk ka pra një cilësi të dur që ku të debatohet për ide, për të për të platforma të ndryshme, pra për të amenduar ligje të ndryshme apo për të përmirësuar ligjet e ndryshme uh -huh. dhe që afektojnë dhe ndikojnë të qytetarët, ndërko shumë ka politikanët aty, qoftë tani, qoftë më përpara, së të mos edhe më përpara, meren me individ. Uh, dhe meren për qështje, me qështje personale, ndoshta konsumi mediatik apo konsumi uh, i thashe themeve është një gjë që këtu i jepet prioritet më shumë se sa uh, gjërat e rëndësishme që i përkasin jetës së qytetarve. Dhe mendoj që kjo duhet ndryshoj, është një dhe mentaliteti i cili buron nga keq menadgjimi i pushtetit dhe uh, karakterit e ndryshme që tani uh, e kanë gjetur vete në politikë dhe kanë për një kohë shumë të gjatë që mbjetojnë në politikë, sepse aroganca e tyre apo mënyra se si e ruajnë pushtetin, qoftë me frikë, qoftë me presion, qoftë me shantajë dhe kanë një lojtë distance nga ata votues apo qytetar kanë humbur ndjeshmërin ndaj problemeve që të ndryshme dhe tani e shikojnë vetën në një ambient në parlament duke u marrë me gjëra që të fakt nuk nuk, nuk, nuk përbëjnë as gjë as një lajmë për, për ata njërës të cilët vuajnë në kurizin e tyre për dit halët e problemet mm -hmm. që kanë Edhe ne do donim shumë të shihnim në seancët parlamentare ose politikanët një formë më bashkëpunuese, më letemi me, me një frym më pozitive, si qytetarë. nuk është bashkëpunuese, sepse ka një opozit, ka dhe një qeveri. Mm -hmm. e dhe opozita në mënyrë që tjetë e shëndechme, duhet tjetë shumë e fort dhe kontroluese dhe duhet të ta bëjë qeverin të japë sa më shumë logari për ato gjyra që bënë. Uh -huh. Dhe nuk është të të jeshtë i shëndechëm, pra në mënyrën se si bënë politik, do të to që, që të dishë pozicionin tëndë dhe do të to që të japë shë argumenta në uh, bëja ato idea po paketa apo platforma apo vizione që ke për qytetarët. Dhe kuptohet kur bëhet fjalë për interesin komtar apo kur bëhet fjalë për qështje madhore të kështë të tregojmë një loj uniteti apo të jemi të, të bashkuar në këto prioritete. Uhum. Por sa i përket jetës së qytetarve dhe uh, mënyrës e si ata uh, na besojnë, na japin uh, votën e tyre për të përfajsuar nesër në parlament, ne duhet të qëndrojmë besnik në dajtyre dhe uh, atyre premtimeve që i kemi bërë. Pra nuk është qështja e bashkëpunimi, qështja është uh, për, uh, për të qënë sa më bestik në taj qytetarve, uh, votuese elektorati që përfajson dhe mënyrës se si doja përmërsosht jetën atyre. Mm -hmm. Në momentin që ke bërë këtë dhe tyre, atër e misionin jotë është i kryer dhe dojës është për para. Um, sa është prekur karakteri rudinës, uh, letë themi, ose uh, natyra e saj, për ditë e saj, raporti me të tjeret nga politika? jam munduar që të, të mos krijoj kompleksitete dhe mos të ndikohem personalisht nga politika. Mundohem të ndaj pra jetën time personale me jetën në politikë, pavërsisht që kanë ndikim të njëra tjetëra, sepse politika të merë shumë ko. Por mendoj që... Pesoj që karakteri im si Rudin nuk kanë ndryshuar, sepse uh, mendoj që është rëndësishme që t'jesh të sa më shumë vetë vetja uhum. dhe mos të lejosht të tjere të ndryshojnë karakterin. Po më tërhejsh vë mundjen uh, varësja juaj, ajo në njërë blu, është një gurë natural? Po, është një durat uh, nga, nga një shoqja ime dhe është tjeshtë për cjellur fatë. Për cjellë fatë, po. mënda e bërë përëtjen, ju jeni supersticioze si naturë? Jo, fare, nuk kam. kam besim shumë në zotë, uh -huh. por nuk kam këshu, nuk para të këto. Mirë, uh, besoj do të kemi edhe pamjet të uh, uh, Rudina Hajdarit në uh, fjalimet e saj, në shfaqjet e saj publike, nuk e di nëse ju keni uh, vënë re tek vetja juaj një tipar lëvizje, gestikulacion që uh, ose dëshironi ta ndryshoni ose thoni kjo është korrekt dhe vazhdoj në këtë rrugë, duhet vazhdoj në këtë formë. Okay. Nuk, oh, nuk e di më shumë. Po, e kanë vënë re ju edhe kan vënë re, po edhe blesë ma më thot vajza ime gjithkohës që mami pse ngre gishtin kshu gjithkohës ose më thot mami <laughs> ja, pse ngre kemine, zërin. Ja, ke ngrej gishtin. Ose mundohem ja ty jam duke si duket duke u munduar që mos e ngrej gishtin, po ta bëjnë në këtë lloj mënyre. Por që po ka edhe lviz shumë në foltore. E kam vërre që lviz shumë. Uh -huh dhe ose prek ka mikrofonin e ule në kretë. Kjo vjen si pasoj e tensionit që ndjenin atë moment beso, po, sepse do një që të depërtoni e dhe... Ka shumë, është shumë e vështirë të flasësh kur je në këmë, se sa kur je e ullur. Për po shumë, kur jam e ullur në, në, në të pjesa tjetër, jo në, në foltore, pra në, po në atë karigën po. time, uh -huh. dhe flet me mikrofon, është me letë, sepse jem, jem uh -huh ke një lojë që në rrushmërie, dhe më thonë edhe nuk ke nevojt lëvizësh, ndërko, kur je në këmë, dhe dishtë menagjosh edhe trupin, edhe, edhe foltoren që ke për para. Pra, ka një lojë mekanizmi, nuk është e që e thjeshtë sa të shduke. Nuk është e thjeshtë? Jo, ja, nuk është e thjeshtë, normalisht, sepse uh, mësohesh, kuptohet, për flasë për ata njërës që ose deputet që janë për herë të parë, uh, Të, të duhet pak kohë që të akomodosh me ambientin, me ku duhet shikosh, si duhet të... Pyre tje që më vjen natyrshëm, shumë, momenti që vendosni të përfshjeni në politikë, duke e parë që është e vështirë në këta aspekt, pra se, se duhet keshë edhe imposturën në një herë të tjilë që të arrishtë të bësh për vete publikun votuesin qytetarin. Mm -hmm. Bëni le lethemi trajnime, kurse, apo gjë, kjo gjë është shumë personale, formohen i vetë? Mendoj, në fillim po, ka që një periud që, sidomos fakti që, erdha nga një periudhë shumë e gjatë jashtë edhe nuk isha shumë ambientuar me mënyrën se si je peshin fjalimet apo edhe emocionet që kishan, normalisht të gjitha këto i ndje si përgjësi dhe si peshtë të madhe që duhet pa tjetër që të performoja në një mënyrë mm. perfekte dhe kjo e bëri pra pritëshmërin më të lartë dhe mora gogja me vetën. Pas taj, mësosh edhe kupton që edhe gabimet janë pjesë e jetës edhe nuk besoj se e, nuk ndikojnë maj shumë pra dhe nga kritikat. Rëndësi ka që të tjërë sa ma aktive dhe të bësh atë që thua. Ka që është rëndësishme për qytetarit. Pas taj, pjesë atjetër, këtu kërkohet minimumi që mos vjedhësh, të jesh njëri ndershëm në politikë dhe kjo mungon është një specie shumë e radhë për politikanët që të jeshtë ndershëm dhe të jeshtë njëri që vërtet dojnë lojnë ndryshimi dhe të punosh për atë gjë. Ka disa loje politikanës, po e marrë nga një material që kam ledzuar mm -hmm. dhe du të ashojmë së bashku. është loj i radhë, ku janë vetëm 5 dheri në 10% e, e politikanëve në përgjithësit e cilët e marrin punën e tyre si një punë e kënashme mm -hmm. këtë të bërit politikë. Uh, Naturisht që të gjithë politikanët thonë se ata janë shumë të shqetsuar për të bërë gjërat ashtu si që duhet, korekt. Por, në fakt, uh, pjesa më e madhe nuk e kanë vërtet këtë gjë, nuk është e vërtet, e thënë vërtet. Uh, një tjetër është tipi, tipik i politikanëve, ku janë rrëtë 75% e politikanëve, të cilët në fakt e bëjnë këtë punë për të uh, plotësuar ato pasigurit e tyre. është si pas të është grupi i, i ideologve, të cilët uh, duat të jenë ose perfekt, ose uh, talon fare si, si, si profesion, Uh, është grupi që jam thjesht i lumtur që të jem këtu në këtë pjesë të politikës uh, dhe një grup tjetër që është i korruptuari. Pra këto janë disa, letemi tipare ose tipe uh, të lojeve të politikanve. Supari ju e shihni vetë në ndojnju për e këtyre tipareve apo është edhe një tip tjetër i cilë nuk është pjesë e studimit? Te besoj se te pisa e parë, te mm -hmm. pika e parë, unë e bëjmë me shumë pasion këtë punë dhe nuk lodhen, pavarësisht që me jepë shumë dhimbje kokën në njerë, dhe shpesh më përvesin që ha, nuk e lodhur akoma, ose qarë do bësh, të më thënë, akoma të pëlqen këj profesion mm -hmm. Edhe në vërtet më pëlqen shumë, më është një gjë që është më kënajqë, sidomos kur Shkoj në përqytete, në përfshatra, takoj njërës shumë të më regullua, të... jetëa ime nuk e parashikoj se që të ndodhen nga më gjithësi në darkë. Takoj njërës do njëherë them, kjo që nka një dhurat e zotit, ose ditë shka e bukur që po më ndodhen jetën time, sepse kam fatin që të mere me njërës të cilët janë, Uh, ka ishtë të mirë dhe ka ishtë punëtor dhe mësoj ka ishtë shumë gjëra të ndryshme për jetët dhe tyre dhe kjo më frumëzon të gjdo ditë sepse jetë ashtë shkurëtër dhe uh, ajo, kjo profesion më, më jep atë shancin dhe mundësin që unë të takoj sa më shumë njërës dhe kjo më bëndë të ndimë shumë njërës. Më një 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 shumë më jepë shumë njërës, një përgjësi shumë e madhe, të keni, keni vën jetën të në dispozicion të gjithë politikanët për të ardhur në shërbim të qytetarve sepse politikani në fakt është në shërbim të qytetarve. Absolutisht. Kështu që është përgjësi shumë e madhe. Unë ju falenderoj shumë dhe ju uroj rrugëtim sa më të bukur në politikë. Shumë falenderit për ftesën dhe për këtë biset shumë të këndshme. Kështu që ishte si si totalisht e imja. Falenderit faleminderit shumë. Rudina Hajdari, eftuar par, e par, parë, ishte knajsi të zbuloni pak për natyren e saj dhe letemi performancën e saj në politikë.